Kadri Veseli, Hashim Thaçi, Recep Selimi e Jakup Krasniqi tani më ndodhen në tribunalin e Hagës. Paralelisht me ato se çfarë po ndodh në Hagë, ka nisur edhe një platformë nëpër rrjetet sociale me logon pra Liria ka emër Ushtria Shtrimtare e Kosovës për të vlerësuar kontributin se çfarë kanë bërë gjithë ata që dhanë jetën për lirinë dhe për pavarësinë e Kosovës, kështu që kam ngasin që studion ta ndaj me një deputete nga Partia Demokratike e Kosovës, zonja Eliza Hoxha, publikut njëhet si artiste po në cilësinë e deputetes. Mirëseerdhët, kënaqësi që ju kemi Tiranë dhe në studion tonë. Mirë se ju gjej. Nisim tek platforma që më pas flasim edhe për zhvillimet të tjera politike që kanë sjellë këto akt akuza. Liria ka emër dhe Ushtria Çlirimtare e Kosovës. Si nisi si ide dhe mbi të gjitha, çfarë synon zonja Hoxha kjo platformë? Përshëndetje edhe një herë, si e para, unë këtu jam dy role, sepse në rolin si Liria ka emër nuk jam si deputete, ta sqarojmë për publikun, sepse edhe po e keq përdorin dhe po e devijojnë pastaj, po japin tjetër konotacion politik punës që po e bëjmë bashkë me kolegët e mi artist që nuk dua t'i vënë siklet, sepse po kanë trysni të madhe, por që kjo është edhe pesha që e mbart pastaj kur je person publik dhe hyn edhe në një obligim tjetër, çfarë është, domethënë sfera e politikës. Aq më tepër dhe në Kosovë, edhe qenit grua pastaj e rëndon edhe më shumë. Sepse për shembull prej se kam hyrë politik, zakonisht kërkohet përcaktimi imi, a jam artiste, a jam politikane tani. Po duhet të zhvishem nga kreç ka kam qenë në mënyrë që tani të bëj diçka tjetër. Dhe kjo është një farë përjashtimi që zakonisht kërkohet nga publiku të bëhet në raport me vetën time. Dhe kjo është një farë përjashtimi që e hasim pastaj në këtë procese. Dhe këtu dua të dal pastaj pse kemi nisur idenë Liria ka emër. Ka nisur si nevojë. Si nevojë e krejt ngjarjeve që kanë janë pritur që do ndodhin. Kushtimisht ta them, sepse kjo gjykatë është votuar shumë herët, gati 5 vite. Edhe nga Kosova? Po, është votuar në parlamentin e Kosovës, është gjykatë prandaj, e Kosovës, prandaj po them, po. E cila është derivat i raportit Dick Martit, i cili është miratuar në Këshillin e Evropës, i raport i cili flet gjojase për krimet të krerve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës, që sot i dëgjojmë të quhet ndërmarje kriminale e përbashkët, më thëmë që e sharake, kur e dëgjojmë si term, si e para, në një shtëpi të verdh, në veriun e Shqipërisë, dhe kur e mendon kontekstin e 90-tave, kontekstin e një shtëpie të tillë që e kemi pa edhe nëpër fotografi dhe në televizor, dhe kur e kupton procesin e transplantimeve që si bëhet dhe kush mund ta bëj, janë larg nga fare letësh, domethënë me një logjik të shëndosh, të thjeshtë, ta kuptosh se është e pamundur të bëhet. Gjithsesi, duke qenë raporti miratuar në Këshillin e Evropës, ka qenë si duket procesi domosdoshëm të shtjellohet në kuvendin e Kosovës. Ndoshta në këtë proces edhe krerët institucionale nuk e kanë marrë ndoshta edhe shumë seriozisht. Unë nuk mund të flas, nuk kam qenë pjesë e spektrit politik, kur kam qenë vetëm cilësinë e artistës, jo gjithmonë i kam ndjekë krejt rrjedhimet politike. Andaj nuk dua të flas diçka që mund të rëndoj situatën ose ta devijoj, domethënë pasqyrën e këtij procesi, por e di që është votuar pas një diskutimi të gjatë dhe një nevoje që duhet të votohet, sepse përndryshe do të bëhet nga Kombet e Bashkuara, ku e dim qartë që Rusia ka veto, pastaj ndikimi i Serbisë mund vi përmes Rusisë dhe mund tjetë komplet një kontekst tjetër pastaj i gjykimit. Edhe më i rëndë se sa është aktuali. Nuk e dim se si do t'ishte, por kjo ka qenë, do më thonë, nëse është vun peshore, arsuetimi. Se si duhet bëhet, apo duhet bëhet, apo duhet votohet, atër kjo ka ndodhë. Në këtë pikë dua të theksoj, sepse më ka hasë këto kohë të fundit me që jam pjesë e kuvendit tani, të shoh njerëz që për shembull janë bërë pishman, ndjehen keq, që e kanë votuar, por i kanë thirrur arsyes kur e kanë votuar, dhe ka deputetë të tjerë që nuk kanë shkelur mbi emocionin e tyre, domethënë dhe nuk e kanë votuar. Nuk e kanë votuar. Gjithsesi unë mendoj që nuk duhet ndihet faj askush, nëse ka qenë situatë e tillë dhe një domosdoshmëri karshi shtetit të Kosovës. Ajo që mbrengos dhe që është e dhimbshme për ne, po edhe për të gjithë të tjerët, domethënë qoftë në institucione dhe jashtë tyre, është se si ka nisë gjykata dhe çfarë arsyetimi ka pas për nismën e saj, dhe se që kanë dëgjojmë neve sot në akt akuzat që adresohen karshi krereve të Ushtrisë Çlirimtare të Kosovës. Si të qoftë, zonja Hoxha, tani që jeni pjesë e politikës, duhet kishte bërë më shumë Kosova për të bindur jo qytetarët e Shqipërisë, jo qytetarët e Kosovës, ndoshta edhe jo opinionin botëror nga ana e njerëzve se çfarë ka bërë Serbia, por nga ana ligjore. Shikojmë që diplomacia serbe është shumë e fortë, ndikimi i saj është shumë i fortë dhe çuditërisht e kam diskutuar edhe me kolega apo me analist nga Kosova, e gjithë Serbia mund të ketë 1000 probleme politike të brendshme, ama kur është puna për Kosovën, është e gjitha e bashkuar. Në Kosovë nuk e shohim të ndodhë gjë. Unë mendoj që po, ka të vërtetave në këtë që thonë ju, dhe këtë e them me bindje personale, jo
shumë në, me idenë e institucionit, pa. Sepse unë jam deputet edhe jam në opozit, nuk mund të flas për ekzekutivin, sepse ka bo, se s'ka bo, po në kuptimin civil edhe mund të flas, duke qenë që kjo është një ideja pse e kemi nisë edhe këtë iniciativë, sepse dokumentimi që është bërë në shumë via, paralele, është bërë edhe për viktimat, edhe për dëshmorët, edhe për invalidet e luftës, edhe për fëmijët e masakruar, edhe për të zhdukurit, që sot është edhe temë diskutimi edhe në parlamentin e Kosovës. Po në fakt, nuk është legjitimuar asnjëherë, nuk është institucionalizuar asnjëherë historia e Kosovës. Në kuptimin, jo vetëm ligjor, por edhe përmbajtësor në idenë e institucionit. Nuk kemi një arhiv të historisë së Kosovës, nuk është kujtuar askush deri tani që kripto aktorë të ndryshëm që kanë punuar organizata jo qeveritare, qofshin edhe në bashkëpunim me aktorët në Serbisë që është fondi për të drejtën humanitare, që ka punuar me Natasha Kandić për masakrat e fëmijëve dhe humbjet e fëmijëve, apo edhe aktorë të tjerë. Asnjëherë, domethënë nuk kemi kujtuar që ti mbledhim këto të dhëna, ti verifikojmë sepse ka diskrepancë midis të dhënave për një çështje të njëjtë nga organizatat e ndryshme. Dhe është problematike pastaj. E dyta, nuk është kujtuar askush se gjithë ato organizata të huaja që kanë qenë, gjithë ata gazetarë, gjithë ata fotografë që kanë regjistruar edhe rezistencën pacore në Kosovë, edhe luftën që kanë ndodhur në për zonat e thella të Kosovës, edhe masakrat, gjenocidin që ka bërë Serbia në Kosovë, ato fotografi, ato xhirime të blihen. Lijen me njëherë pas luftës. Unë e kuptojnë, s'kemi pas shtetë me njëherë pas luftës. S'kemi qenë në administrim të UNMIK-ut për 3 vite, dhe më thonë, kemi qenë teritor i administruar nga disa OJC ndërkombëtare. Dhe më thonë, sepse s'ka pas asë institucione vendore. Në 2002 janë bajt zgjedhjet e para të institucioneve të përkohshme të Kosovës dhe pastaj në 2008, dhe më thonë, gradualisht kemi marrë kompetencat e pilota. Po, faji është joni, faji i fundit që është joni është që ligji për mbrojtjen e vlerave të luftës, përkatësisht ligji për UÇK-n, ka qenë në parlamentin e Kosovës, tani në mandatin kur edhe unë jam deputete, është miratuar në parim në komisionin për arsim. Por nuk ka kaluar për votim. Por nuk ka kaluar, domethënë, në parlamentin e Kosovës në 10 seanca, nëse zgaboj radhazi, domethënë, sepse nuk ka pasur kvorum për të. Zonja Hoxha, ka të gëzuar sot në Kosovë që ish-kryet e UÇK-s janë në Hagë në tribunal duke u njohur me akuza që me gjas janë të pavërteta? Unë nuk dua të besoj që dikush i gëzohet fatit të keq që po e kalon Kosova dhe që është pika më e vështirë historike dhe politike pas luftës së fundit në Kosovë. Nuk dua të besoj. Ka zëra të ndryshëm, ka zëra përjashtues, dhe këta zëra përjashtues në fakt edhe na kanë sjellë ndoshta në një farë pike ku nuk durohemi dot. Unë përjashtimet mundohem me kështu dekompozu dhe me i kuptu në thelb. Ne mund të mos pajtohemi. Ne mund të kemi pikë vështrime të ndryshme në kuptime historike. Për çështje të brendshme dhe për çështje morë dhe të brendshme dhe të jashtme, por ne duhet të kemi një konsenzus, qoftë edhe për ato pika që përjashtohemi, që ti mirë kuptojmë dhe ti lëmë të rinë të qëndrojnë bashkarisht në një fotografi, sepse përjashtimi e ka përcjell historinë e Kosovës dhe aktorët e saj, qoftë lëvizja paqësore, pastaj në raport me lëvizjen çlirimtare, domethënë të armatosur, qoftë pastaj përkthimi i këtyre lëvizjeve në parti politike etj. Dhe e ka egërsuar debatin publik dhe pikë vështrimin e njerëzve, sidomos karshi krahut të luftës, derivati së cilës janë edhe Partia Demokratike, po edhe disa parti të tjera më të vogla. Çka ka ndodhur ndërkohë, domethënë që është ne kemi humbur. Ne kemi humbur në këtë proces, sepse kur debati politik dhe pikëvështrimet politike ka shikrerve që kanë qenë dikur aktorë të ushtrisë qendrore të Kosovës, për mes ati debati, dhe më thonë, është dehumanizu dhe është demonizu në fakt e gjithë fotografia e ushtrisë qendrore të Kosovës. Dhe përpjekja jonë, më falë që nuk le ta bësh pyetjen, përpjekja jonë, si Elizë dhe bashkë me aktorët e tjerë, është që në pikë së pari, dhe më thonë, të bim në diskutim zërat të ndryshëm dhe të flasim për liri. Dhe të flasim për rrugtimin për liri. Dhe në rrugtimin për liri ka emra të shumt, ka aktorë të shumt, lëvizje të shumta ilegale, lëvizje paqësore, rezistencë, të burgosur politik, lëvizje studentore, e të tjera, por kulmimi i organizimit më të mirë të shekullit fundit të shqiptarëve në Kosovë, dhe më sublim është ushtria qendrore e Kosovës, sepse ne nuk kemi pas më ku me shku, nuk kanë prodhuar më lëvizjet paqësore, asgjë, jemi mbështet për muri. Kemi qenë përjashtuar nga gjuha, nga shkolla, nga institucionet, nga gjithçka tjetër. Andaj është shumë e rëndësishme që këto pika të vinë bashkë, dhe në Liria ka emër, ai që do të identifikohet, Liria ka emër që këtë po, sepse është kulmimi i krejt përpjekjeve tona për Liri. Por Liria ka edhe emrat e tjerë. Anton Qeta,
iniciator bashkë me shumë të tjerë për pajtimin e gjaqeve në Kosovë. Mm-hmm. Që po më kujtohet Bill Clinton, sepse kanë ndihmuar procesin e lirisë, Ibrahim Rugova e shumë të tjerë, domethënë që kanë rolin e vet dhe copëzën e vet në mozaikun e historisë së re të Kosovës. Zonja Hoxha, jemi 21 vite që prej përfundimit të luftës në Kosovë, ndërsa unë kam ndjekur vetëm disa momente më parë edhe dy video, të cilat ju i keni bërë publike, të dy dëshmive rënqetëse. Në atë kohë kanë qenë adoleshent, 19 dhe 17 vjeç, dy personazhe që ju keni risjell dhe me të vërtet u preka kur ata thanë që ne kemi të qenë një ushtri çlirimtare dhe mbrojtëse për popullin tonë dhe absolutisht azgjësuese apo genociduese siç ka bërë Serbia ndaj nesh. Një fakt tjetër që ka ndodhur këtë ditë më njëherë sapo ju keni prezantuar dhe promovuar platformën tuaj ka qenë edhe dhunimi i banerave në Gračanicë, Mosgaboj dhe diku tjetër. Kush mund ta ketë bërë këtë dhe cili është qëndrimi juaj? Për Gračanicë veçse është e ditur se nuk dihet kush e ka bërë, po fakti që kryetari i komunës së Gračanicës e cilëson si provokim ose me fjalor tjetër, për mu vetëm është edhe një arsye më shumë e kuptu se sa është ndikimi i Serbisë në Kosovë, sa shumë instrumentalizohen serbët e Kosovës ende nga politika serbe. Dhe nuk është për këtu habitur sepse akterët që kanë qenë pjesë e politikës e Miloševićit atë kohë, sot janë udhëhecit e politikës serbe, dhe më thonë në kuptimin legjitim. E dyta, pyetja ime është shumë e thjeshtë, kujt mund t'i pengoj liria? Ne kemi qenë Kosovë. Neve e kemi pasë të domosdoshme me imbrojt shtëpit tona dhe njerëzit tonë. Serbët kanë vazhdu me jetu në Kosovë, i kanë të gjitha të drejtat, kanë ulset e rezervuara në parlamentin e Kosovës, kanë ligjin për veçeverisi lokale dhe komunat e reja serbe që janë derivati bisedimeve të Vjenës dhe pavarësisë të Kosovës bashkë me pakon atisarit që krijon garanci dhe territor shtes edhe për zonat e mbrojtura ortodokse, të mund të trashëgimis kulturore. E shumë e shumë, dhe më thonë, të drejta të tjera që në fakt janë të legjitimuara dhe ata nuk ju privohet asni e drejt elementare, jetojnë të lirë barabarsisht me neve. Kujt mund t'i pengoj liria? Neve nuk na pengojnë serbët e Kosovës, nuk kemi çfarë debatit të hymë në idenë e konflikteve me serbët e Kosovës. Neve kemi problemin thelpsor që Serbia në fakt nuk e lën as paqen në Kosovë, lidhi në Kosovë të gëzohet si e tillë, sepse instrumentalizon serbët në Kosovë për çështjet e saj, domethënë të brendshme dhe të jashtme në raport me Kosovën. Përndryshe nuk dua të besoj që ka akter të tjerë të cilëve ju pengon liria. Brenda kufirit. Për te serbëve. Brenda kufirit. Faleminderit shumë. Cili ka qenë takimi i fundit që keni patur me kryetarin e partisë suaj me zotin Kadri Veseli përpara se të largohej për në tribunalin e Hagës? Nuk e di çfarë mund të na thoni në lidhje me atë që ka deklaruar, sigurisht i bindur për pafajsinë se ai e ka thënë edhe në tribunal. Neve nuk e kemi taku zyrtarisht. Neve e kemi taku në një mbledhje të kryesisë që ka qenë rëndomt dhe nuk është diskutuar, domethënë, për këtë çështje. Dhe kur jemi ftuar në të mërkurën në orën 10:30, jemi ftuar për ta bërë të ditur lajmin sekretari i partisë, zoti Uran Ismaili. Dhe ai ditën e fundit ka takuar familje normalisht dhe disa 2-3 persona nga strukturat e Partisë Demokratike. Prandaj nuk kam se çfarë të kujtoj nga takimi fundit në idenë e raport me Hagën. Ka nisur edhe më herët ato shkëndija që do të kishte absolutisht nuk është diskutuar brenda partisë. Ndoshta ata e kanë ditur më herët, unë nuk e di, nuk mund të marr përgjegjësi për këtë gjë. Por ka qenë moment shumë i pemshëm për ne, sepse Partia Demokratike në fakt është tashë 2 vite po bëhen, që është në ristrukturim të saj, në zgjerim të strukturave të saj, edhe në hapësirat ku nuk ka qenë prezente, në hapjen e saj karshi akterve të ri. Tani edhe unë jam një nga ata, pavarësisht se nuk jam erë në moshë, jam erë në politikë dhe në Partinë Demokratike, në idenë që kategoritë të ndryshme, profilet të ndryshme, dhe më thonë, të jenë pjesë e saj dhe ta pasuroj spektrin e saj dhe idenë për politikë bërje si Partinë Demokratike. Qa mund të them më shumë? Për kryetarin e Partisë Demokratike, unë mund të them një gjë, që nuk kam taku njeri me durim matë madhë dhe me qiltërësi matë madhe se aji. Dhe për mua, për shtypja që kam pasur jashtë për Kadri Veselin dhe ajo se çfarë reprezenton Kadri Veseli si njeri, mund të them që janë dy gjëra të ndryshme. Sepse shpesh neve jashtë njëjtë si me UÇK-n nga media, dhe më thonë, neve portretizojmë njerëz nga pikë vështrimet e ndryshme, sepse nuk kemi pasur rastin të njohim për afër. Sigurisht, kur një nga afër ndryshon gjithmonë perspektiva.
është shumë bashkëpunus, shumë i hapur, ka durim të dëgjoj shumë për idet dhe një gjë që ka shumë të rëndësishme dhe që unë e pëlqej shumë të ai është që çdo mledhe që ne kemi mbajtur, ai thret për përkrahje të njëri tjetrit, për ndihmë për njëri tjetrin dhe për mos ta lënë njëri tjetrin në pozicion të palakmueshëm. Përmendet pak më parë edhe periudhën kur Kosova në fakt administrohej në një farë mënyrë nga Unmiku zonja Hoxha, ndërsa në Shqipëri besoj keni parë dhe në Kosovë ka lindur një debat i madh në lidhje me rolin e kryetarit partisë më të madhe opozitare në vend, zotit Lulzim Basha, i cili është edhe kandidat për kryeministër në zgjedhjet e 25 prillit, në lidhje me ato se çfarë mund të ketë ndodhur. Mund të jetë një debat politik, por ndoshta mund të ketë edhe diçka mbrapa. Si e ka parë, po themi, Partia Demokratike e Kosovës, duke qenë se në një farë mënyrë keni forcë politike si motër ose homologe në Shqipëri? Unë nuk isha lëshu sot në këtë debat, sepse... Këtë drejtë edhe tani të mos... Jo, nuk isha lëshu, sepse dhe nuk e kemi diskutu për brenda, ndoshta për shkak të dinamikave të tona të brendshme, edhe si parti, po edhe si Kosovë, edhe nuk isha dashur që them diçka që mund të cilësohet pastaj... Dhe që mund të ketë edhe konotacione tjera, sepse nuk e kemi diskutu. E qartë. Mendim timin personal nuk bëhat jap, sepse me që po mpyt si jo, sigurisht profesuese. Liria ka emër, do qëndroj vetëm brenda Kosovës, apo do të zhvendose edhe në rajon në vendet tjera? Ideja është që thelbi është debati edhe i brendshëm, sepse kemi të domosdoshme. Sepse jo për neve që kemi përjetu edhe luftën edhe deportimin edhe qenit refugjat edhe ndoshta dikush kemi humbë shok e shoqe e familjar, por për gjeneratat e reja të cilët jetojnë në një farë harrese jo me fajin e tyre. Dhe kjo harres pastaj e dëmton edhe procesin e vetë Kosovës si shtet, idejnë e përkacis, idejnë se qka ti përfaqën, dhe gëzimin e liris apo respektin kundrejt liris dhe asoj se qëfar ti je në idejnë që nuk e njef si proces. Për mu është shumë e rëndësishme që memoria kolektive e Kosovës dhe më thunë të vi e muzeuar dhe e institucionalizuar jo vetëm për ne, se me që e kemi përjetu, por për gjeneratat e reja dhe sidomos dëshmëri për shtetin e Kosovës në idejn e krijimit të një narrative që nesër duhet jetë krenari kolektive e Kosovës, ku ne kemi një farë pajtu e shmëri ose konsenzusi për shumë copëzat të cilat nështë anë i herë dhe nuk nga pëlqejmë, ku nuk e kemi të domosdoshme me i pëlqy, e domosdoshme është me i respektu njerëzit që kanë kontribu në procesin e qlirimit Kosovës edhe liris që egzojmë sot. Jeni të zhgënjur për mos reagimin ose për reagimin disi shumë diplomatik të institucioneve ndërkomtare të cilat kanë folur në lidhje me këtë proces, zonja Hoxha, duke marë parasysh rëndësin që ka patur bota dhe kryesisht Shtetet e Bashkuara të Amerikës në ngjarjet e vitit 1998, pra 99 ndjes aty kur NATO vendosi të bombardonte Beogradën. Duhet ishte Amerika sot aq mike ndaj Kosovës, sërish? Amerika gjithmonë është mike ndaj Kosovës, neve këtë e themi vazhdimisht, sepse ka qenë në momentet më të vështira të Kosovës gjithmonë pranish. Unë e kuptoj që në kuptim diplomatik, në kuptim të geopolitikës dhe forcave të reja, sepse nuk është njësoj konteksti sot, sigurisht, ka ndryshuar shumë edhe në politikën amerikane. Nuk është njësoj, qoftë politika amerikane, qoftë forcat edhe në Evropë dhe në botë, por që e kuptoj edhe një farë pozicionimi neutral të shumë shteteve karshi kësaj se qëfar pëndodhë. Por qëfar nuk kuptoj, është që ky proces prejkë edhe vetë akterët ndërkomtarë që kanë bombardu, në më thonë, edhe në Kosovë, sepse ne kemi viktima civile dhe në Kosovë nga bombardimet e NATO-s. Sigurisht. Dhe kujt i adresohemi? Ta shpallim NATO në agresor tani, e kuptan? Por edhe në Serbi. Paradoks. Është paradoks, pra. Unë e kuptoj, por krejt kjo qështje, në më thonë, dhe kjo farë rotulimi historisë, në më thonë, të shqiptarve në këtë narrativën e re, në më thonë, prejkë edhe akteret ndërkomtarë. Reagimi tyre dhe intervenimi tyre atëherë, normalisht që dijet, pavarësisht luftës që ka bërë UÇK-ja, pavarësisht rezistencës paqësore, ka qenë e pa mjaftushme dhe e pa mundën, dhe më thonë, një ushtri e vogël, brenda territorit Kosovës, të përballet me një artilleri që ka qenë, dhe më thonë, ushtria Jugoslave, që është përvecuar nga Slobodan Miloševiqi, nga forcat paramilitare dhe nga forcat policore dhe nga akter të ndryshëm që kanë qenë pjesë e këtyre forcave, po kanë qenë të veshur në civil. Prandaj, për shkak të gjenocidit të madhë, për shkak të dhunës të madhë, për shkak të mbi 400 masakrave që kanë ndodhë në Kosovë, dhe për shkak të shumë të zhdukurve që le që janë vrarë në Kosovë, janë bartur si trupat të vdekur në Serbi dhe sot ende, vazhdojmë të flasim për 16 vareza shtes, vareza masive në Serbi, të cilat serbët lokal vet i kanë deklaruar, dhe që pushteti serbë ndohet që mbyllë gojen ose ti zhduk ata akter
nga skena politike ose dhe edhe civile. Është e pafalshme. Por, ndoshta do është hajrë krejt ky proces që të kuptohet që lufta është fishimtare Kosovës ka qenë luftë drejtë. Ne nuk kemi shku në Serbi me luftu dika, ne kemi qëndru në shpitë tona, në teritorin tonë për të mbrojtë vetën. Ka patur në opinionin politik kosovar, zonja Hoxha, besoj e keni ndjekur dhe edhe më interes pasini për pjesë e forces politike e cila dikur drejtojnë nga zotit Thaçi, ka patur shpesh herë akuza se në fakt marrëdhënia zotit Thaçi me zotin Vučić nuk ka qenë shumë e tensionuar dhe shpesh herë janë akuzuar se të dy së bashku po merreshin pra edhe me ndryshimin e kufimeve të territorit të Kosovës. Pa dashur të hym te kjo pjesa e ndryshimit të kufimeve të territorit, po në qoftë se zoti Thaçi për një moment ka dashur të bëjë një far paqe me zotin Vučić, ishte një tralti nga ana e liderit serbe, gjithë kjo që ndodhi, aq më tepër duke shtuar edhe deklaratat për një paralelizim të situatës me Nagorno-Karabakun mes Azerbajxhanit dhe Armenisë. Shiko, presidenti Thaçi ka rol neutral. Ai mund të jetë lideri dikush i PDK-s, por roli i tij si president është rol neutral dhe ai përfaqëson shtetin e Kosovës në proceset dialoguese dhe në proceset e tjera politike me mandatin kushtetues që i përcaktohet si presidenti i Kosovës. Nuk du të hyjë të cilësoj se diskutimet për shkëmbim teritorish ose ndryshim kufish. Më shumë marrëdhënie midis Vučić dhe zotit Thaçi. Unë ndonjëherë bile të shkoj as larg nëse flasi civil dhe i mendoj ndoshta si një far topi i ping-pongut që gjuhet ndonjëherë dhe testohet opinioni publik qoftë andej e këndej për të pasë se si mendohet krejt kjo punë, por unë e di një gjë, si Eliz që është rrit prej fëmijë në Kosovë dhe për jetimet që i kanë pas, në përjashtim edhe me politikën, po flas veç si civil. Nuk i besohet Serbisë. Më falni. Neve e dim që jemi të detyruar të ulemi, por në mija e mija raste, më thonë, ne jemi ndjerë të traktuar, të abuzuar edhe për mirësin tonë në çdo proces. Andaj është i rëndësishëm faktori ndërkombëtar në proceset e dialogimit deri në përfundim, më thonë, të dialogut me Serbinë. E qartë, po. Nërko, Vjosa Osmani është emëruar presidente deri në zbardhjen e gjithë procesit cili ka nisur tashmë në Hagë. Si e vlerësoni pozicionimin e saj në krye të shtetit Kosovës? Është obligim kushtetues. Po për Vjosa... Për mu ka qenë pak ingutshëm reagimi i saj, me njëherë pasi që ka shkuar zotri Thaçi dhe është larguar nga presidenca, sepse nuk ishte shem shteti i Kosovës nëse kishte shku nesër në atëzyrë, por gjithsesi është pikë vështrimi i saj rreth situatës përgjithshme në Kosovë dhe momentumi që ajo ka zgjedhë, domethënë që të hyjë në zyrë solemnisht, domethënë dhe ta marrë detyrën e saj që i takon me kushtetutën e Kosovës. Pas 6 muajsh kur zoti Vjosa Osmani përfundon mandati kushtetues sepse ai është kryetari i parlamentit dhe nuk ka më shumë se 6 muaj kohë, ka Partia Demokratike e Kosovës kandidatin e saj ose ambicet e saj për ta marrë postin e presidentit zonja Hoxha? Normalisht që çdo parti do të ketë një kandidat të tij, neve nuk e kemi diskutuar për arsyet që u folën deri tani. Normalisht. Nuk i ka ardhur rendi të diskutohet ajo punë për faktin që nëse nuk ka një konsenzus, si duket midis partive, do të ketë zgjedhje. Dhe aty se cili do del pastaj edhe me kandidatin e tij, por në ato zgjedhje pastaj do shkojmë edhe neve të gjithë, se shkon legjislatura e shtatë dhe do të ketë zgjedhje të përgjithshme. Nëse ka një dinamik tjetër për një marrëveshje tjetër, ajo çështje nuk është diskutuar në kryesinë e Partisë Demokratike të Kosovës dhe mbetet çështje për tu diskutuar tutje. Ajo që është shumë e rëndësishme është ta më u theksu është edhe kontestimi i një vote të deputetit të qeverisë Kosovës i cili është në proces gjyqësor dhe ky proces është në kushtetuese dhe nëse legjitimohet se vota e tij është e pavlefshme atë qeveria bjen. Kështu që neve sidoqoftë, do të kemi momentume të reja politike, qoftë marrëveshjeve të reja, qoftë zgjedhjeve të reja. Zgjedhje parakohshme, mund të ketë në Kosovë, sepse kam dëgjuar të artikulohet edhe kjo. Po, është... E thash, sa po e thash. Po, është detyrueshme për shkak të ndryshimeve kushtetuese. Ndërkohë, një pyetje shumë të fundit, zonja Hoxha, se kemi ardhur në fund të kësaj hapësire. Si i shërben më shumë një individ atdheut, përmes mikrofonit në skenë, apo përmes mikrofonit në parlament? Përmes formave të ndryshme. Nëse don me thonë si ndihem kështu personalisht, bashkë me Buqën, që është këtu me ne, po është prapa skenës. Dhe e përshëndesim se për shkak të rregullave të pandemisë nuk kishim mundësi ta kishim të ftuar. E kuptueshme, bashkë me Buqën e diskutuam që në këtë kohë pandemie dhe në këtë kohë të një qeverie shumë të paqëndrueshme dhe jo funksionale, që nuk arrin ta kaloj asnjë ligj për rimëkëmbje tash sa muaj, për këto dy javë që kemi punuar kështu intenzivisht në liria kamerë, edhe pse ka nisur shumë herët,
jam ndjerë shumë më mirë dhe më efektive dhe më produktive se sa këto kohë në kuvendin e Kosovës. Pse? Ka shumë arsye. Arsyeja e parë është që ndoshta dhe pandemia ka bërë veten dhe shpesh herë nuk arrim as kuorumin ta bëjmë për ta nisur seancën. E dyta është që mund dhem shumë, është që shumë raste ka deputet që dalin dhe flasin veç sa për të folur, për me një votues atje jashtë, dhe absolutisht nuk ka vullnet për të ullur bashk dhe për të kriju zgjidhje për problemet në për cilat po kalon Kosova, qofshin ato politike, pandemike dhe ekonomike. Dhe kjo më dhem, sepse unë jëmë natyrë proaktive, nuk kam prit as njëherë shteti me më ledhatu qoftë kur s'ka pas shtet ose tash, kam punu gjithmonë vetë, kam kriju mundësi për veten dhe kam kërku mundësi të reja, dhe më thonë, për mes mundësive që krijohen nga mekanizmat edhe ndërkombëtare dhe të institucioneve, por nuk kam pritur që dikush mi sjell në pjatë. Dhe nuk mund të presa sot. Prandaj, nëse nuk kam mundësi me pa veten shumë aktive, sepse nuk lejohet, sepse kushtet janë të tilla, je në opozitë dhe s'mund bësh më shumë, atë normalisht unë kthehem edhe në rolin tjetër që nuk mund ta zhvesh, që është roli im si civil, si artist dhe punoj gjëra të tjera. Eliza Hoxha, shumë kënaqësi, faleminderit që ishe me ne dhe shumë suksese për këtë nismë e cila është jo vetëm e juaja, por sigurisht e gjithëve këndeta ndaj kufirit. Faleminderit. Faleminderit shumë. Faleminderit.